29 prilli njihet ndryshe si Dita Botërore e Vallëzimit. Sheshi i Prishtinës është mbushur me shumë fëmijë, por dhe të rritur të cilët kanë ardhë me shumë lezet e kënaqësi për t'i ndjekur të vegjlit e tyre teksa kanë performuar në skena gjigante. Milident, ordinanca stomatologjike që përdor teknologji moderne. Trajtime të shpejta, rezultate perfekte. Staf profesionist që përkujdeset për ty në çdo hap. Milident ka ndërtuar reputacionin e saj mbi profesionalizmin, përkushtimin dhe kujdesin ndaj pacientit. Buzëqesh më shumë, ndihu më mirë. Mos prit më, Milident të jep atë që kërkon, shpejtësi dhe cilësi. Milident, buzëqeshja juaj, pasioni ynë. 29 prilli çdo viti promovon vallëzimin si një formë arti universal. Inkurajon pjesëmarrjen e rrit ndërgjegjësimin rreth rëndësisë së tij kulturore dhe arsimore. Dita Ndërkombëtare e Vallëzimit u krijua nga Komiteti i Vallëzimit i Institutit Ndërkombëtar të Teatrit. Partneri kryesor për artet interpretuese të UNESCO-s. Që prej vitit 1982, ITI zgjedh çdo vit një personalitet të shquar të vallëzimit për të shkruar një mesazh. Pse është e rëndësishme kjo ditë? Ngase promovon vallëzimin si një gjuhë universale që bashkon kultura të ndryshme. Nxit njerëzit të shprehin emocionet përmes lëvizjes. Rrit ndërgjegjësimin për rëndësinë e artit dhe të kulturës në shoqëri. Edhe Kosova e ka të shënuar këtë ditë me një manifestim mjaft interesant nga brez pas brezi. Në sheshin Zahir Pajaziti janë mbledhur zonja të nderuara të cilat nuk hezituan të shfaqnin talentin e tyre, duke lënë pas vetes stresin dhe përditshmërinë e punës. Një prej zonjave e cila ishte e pranishme e madje pjesë tash e 5 vite në brez pas brezi, tregoi rëndësinë që vallëzimi ka për të. Kemi kalu në mënyrë fantastike, jo veç sot që tradicionalisht njihet si dita ndërkombëtare e vallëzimit, por ne vite të tëra jemi pjesë të grupit Brez pas brezi, ku ushtrohet një aktivitet i lirë, që është i kombinuar me aktivitete fizike, ushtrime, por edhe valle tradicionale popullore, por edhe valle me ritëm modern. Është kënaqësi e jashtëzakonshme, një pasurim i fizikusit, botës shpirtërore, intelektuale, e cila na jep fuqi për t'u përballur me obligimet e përditshme jetësore. Kështu që ishte një ditë e mrekullueshme, ndoshta shiu pak u mundu të na prishte, ndonëse ne nuk u dorëzuam, por kaluam çaste të bukura. Sa kemi nevojë me pas organizime të tilla ku jashtë jetës dinamike dhe stresuese, bile që të po mbledhemi bashkë? Nevoja është sikurse edhe oksigjeni. Do të thotë një aktivitet fizik, po jo vetëm fizik, i cili integron në vete shkathtësi, do të thotë ushtrime fizike, intelektuale, artistike, po mendoj krahas atyne intelektuale edhe aktivitet fizik, artistik, social, është jashtëzakonisht i rëndësishëm ky aktivitet për të bërë një balans në mes të jetës shumë stresive profesionale, familjare edhe asaj sociale. Një prej organizatorëve ishte valltari i mirënjohur Besnik Grajçevci, i cili i tha disa fjalë për kamerën e N'Zoom duke dhënë edhe mesazhe që duhet patjetër t'i dëgjoni. Domethënë energjia e mirë, dashnia që u shpreh këtu për një orë e gjysë, dy orë s'mujtëm me përfundu për shkak shiut, E sjell edhe bereqetin, shiun që toka ka nevojë për këtë bereqet. Kënaqësi e madhe. Me thonë të drejtën, ne si kërcimtarë të profilit të vallëzimit, jemi të nderum që UNESCO në bashkëpunim me kompaninë ndërkombëtare të teatrove dhe vallëzimit, e ka shënu këtë datë si datë botërore, festë botërore, domethënë një lloj ditëlindje ku të gjithë kërcimtarët e disiplinave të ndryshme festojnë të njëjtën ditë në krejt botën, pavarësisht e kulturave, popujve, ngjyrave, besimeve, pra festojmë përmes lëvizjes vallëzimit. Dhe unë ke shumë i kënaqur sot që pata qytetarë që u bashkangjitën në vallëzim, fëmijë, të rritur, institucione dhe kënaqësi për mua ishte që i pata edhe profesorët e mi të vallëzimit në Fakultetin e Edukatës Fizike ku unë kam studiu ato dhe kam dalë nga ai fakultet dhe ku ka më mirë se bashkë festojna. Këto evenimente të vallëzimit që ne i bajmë me vite tana, janë më se të rëndësishme për shëndetin tonë fizik dhe mendor. Pra, vallëzimi, cilido lloj sport që ka, jep energjinë, jep koncentrimin, disiplinën, përkushtimin ndaj qenies tonë njerëzore, emocionale, domethonë janë të domosdoshme për, për njeriun. Shumë pak jemi ka dina me i kushtu rëndësi kësaj pune. Rrethanat dhe shumë faktorë përreth nesh jo pozitiv, po arrijnë të na marrin kohën dhe energjinë dhe po na dëmtojnë në shëndetin tonë, mirëqenien tonë. Pra, nëse guxoj me thanë dhe nuk gaboj, nuk, nuk besoj që gaboj, vlera njerëzore e tham është specie në zhdukje. Kur tham këta, e tham për arsye se nuk po kujdesemi për veten, nuk po kujdesemi për njani tjetrin dhe e keqja po dominon gjithandej. Pra, unë mendoj, Përmes kësaj rruge, përmes këtyre organizimeve, duhet sa ma shumë të bashkohemi dhe të punojmë për njani tjetrin. Se vetëm bashkë, mençëm dhe shëndetshëm, mund të ecim përpara, si për familjen tonë, si për shoqërinë tonë, po edhe shtetin tonë. Andaj, unë bëj thirrje, ejani të vallëzojmë krejt së bashku, të, të lidhim durt njani me tjetrin dhe për paqen, shëndetin tonë të botës dhe njerëzimit. Faleminderit që ishit prezent dhe shpresoj keni marrë një emocion nga performancat tona dhe ju ftojmë që të shihemi në evente tjera. Qysh tani p'ju paralajmëroj që festivali botnor i vallëzimit, edicioni 5, realizohet në korrik, prej 8 korriku deri në 12 korrik, po në këtë shesh këtu. 10 shtete kemi prezent, 10 kultura të ndryshme, 10 ndjenja të ndryshme. Me ritme, emocione dhe hapa që flasin më shumë se fjalët, po e përmbyllim këtë insert kushtuar artit të vallëzimit. Në ditën botërore të vallëzimit, ju rikujtojmë edhe një herë se vallëzimi mbetet një gjuhë universale që na lidh përtej kufinjve. Deri në ritmin e radhës, vazhdoni të vallëzoni.